Ukraina liroi të dielën disa ushtarak të kapur rob që ishin bërë pjesë e forcave ruse në pjesën e pushtuar të rajonit Donetsk. 19 ushtarakët të dorëzuar në kuadrin e një shkëmbimi robërish mes Rusisë dhe Ukrainës u pritën nga të afërmit e tyre. Kam qenë duke kërkuar në internet pasi u kap rob, kur pati një shkëmbim të mëparshëm, ai nuk ishte përfshir. Megjithatë, ende shpresoja se do të kthehej dhe kontaktova kë munda, shkruajte gjithandej. Më në fund e shoh këtu, thot Oksana. I u afruan pozicioneve tona dhe nga bombardimin beta i plagosur, pastaj më morën me vete, tregon Ruslani. Autoritetet ruse thanë se 19 ushtarakët e liruar nga Ukraina do të dërgojnë të gjithë në Rusi, dhe se është rënë dakord që secila palë të shkëmbejë 107 robër. Zëvendës guvernatori emëruar nga Rusia i rajonit Kherson, Kirill Stremusov, njoftoi të dielën në rrjetin Telegram se forcat ukrainase po përgatiteshin për një ofensivë të re në këtë rajon, me brigada artillerie, avion dhe helikopter. Gjatë 24 orëve të fundit, forcat ukrainase sulmuan 9 objekte, ndërtoi edhe një depo municionesh në Kherson, duke përdorur madje edhe armatimet kapura nga pala ruse. Në informimin e saj të së dielës për konstatimet më të fundit të shërbimeve të zbulimit, Ministria Britanike e Mbrojtjes tha se ka patur një sër shkarkimesh të komandantëve të lartë rus, dhe se këto reflektojnë tendencën për të fajsuar drejtuesit e lartë ushtarak rus për dështimet në arritjen e objektivave në fush betejë, duke e shmangur përgjegjësinë nga udhëheqësit në Kremlin. Forcat ruse ndërkaq vazhdojnë të godasin rrjetin e furnizimit me energji dhe ujë të Ukrainës. Mendohet se sulmet kanë shkatruar deri në 40% të sistemit energjetik, duke zhytur në errësirë pjesë të mëdha të vendit. Ekipet ukrainase të emergjencave arritën të riparojnë linjat e jashtme të furnizimit me energji për centralin bërthamor në Zaporizhje. Dy ditë pasi goditjet e artillerisë ruse dëmtuan shtyllat e tensionit të lartë, njoftoi Agjencia Ndërkombëtare për Energjinë Bërthamore.